Rapi është një zhanër muzikor i bazuar në parat e shumta dhe jetesën ekstravagante. Shumë artistë që vinë nga fillime modeste shijojnë mundësinë për të mburrur me pasurinë e tyre. Pavarësisht mburrjeve, shumica e tyre dështojnë plotësisht dhe mbeten pas 100 darkë. Të tjerë kombinojnë karrierën e tyre muzikore me ambicie dhe mendje prehtësi në biznes për të fituar miliona dollar. Sot do të shohim reperat më të pasur të gjitha kohrave. Lil Wayne. Wayne është autori albumeve hit si Lights Out, The Carter dhe I Am Not a Human Being. Lil Wayne ka shitur mbi 100 milion regjistrime në të gjithë botën, duke përfshirë mbi 15 milion albume dhe 37 milion regjistrime digitale në Shtetet e Bashkuara, duke e bërë atë një nga artistët më bestseller të gjitha kohrave. Lil Wayne gjithashtu shërben si drejtori ekzekutiv i kompanisë së tij muzikore Young Money Entertainment, kompani që ka firmosur mes të tjerëve me Nicki Minaj, Omar dhe DJ Khalid. Edhe pse dha dorëheqjen nga muzika në 2011, ai ka vazhduar të bashkëpunojë me artistë të tjerë në ture të ndryshme. Wayne nuk është futur shumë në botën e biznesit, por karriera e tij muzikore i ka siguruar atij një pasuri mbreslënëse prej 145 milion dollar. Pharrell Williams. Pharrell Williams bëri një karrierë të suksesshme solo, pasi u bëi famshëm me grupin e tij të rapit Nerd. Përveç kësaj, Williams ka sipërmarrje të shumta biznesi. Në 2005-ën Williams bashkëpunoi me ikonën japoneze të modës Naigo për të krijuar dhe lançuar kompanitë Billionaire's Boy Club dhe Ice Cream Footwear. Në 2008-ën Williams bashkëpunoi në dizajnimin e një sër syzesh dhe bijuterish për Louis Vuitton. Williams gjithashtu ka bashkëpunuar me Chanel dhe Adidas për të dizajnuar këpucë të cilat u shitën 1000 dollar për palë. Të gjitha këto të kombinuara dhe me shitjet e albumeve dhe turet i kanë siguruar këtij artisti një pasuri prej 150 milion dollar. Usher. Usher ka shitur më shumë se 75 milion regjistrime në të gjithë botën dhe konsiderohet si një nga ikonat e muzikës R&B. Përveç karrierës së tij muzikore, Usher ka investime fitimprurëse në kompanisë si Macy's dhe ekipin e basketbollit Cleveland Cavaliers. Usher ka një pasuri prej 180 milion dollar. Eminem. Nëse jeni rritur në vitet 90 ose në fillimin e viteve 2000, me shumë mundësi e keni dëgjuar muzikën e Eminem. Edhe nëse jeni fan si teksteve të tij të errta apo jo, nuk ka dyshim që Marshall Bruce Mathers i tretë ka pasur një ndikim të madh në botën e rapit dhe hip-hopit. Tani, dy dekada më vonë dhe 43 nominime për Grammy, Eminem vazhdon të zgjojë interes tek fansat. Shpeshherë i konsideruar edhe si rapperi më i madh i gjitha kohrave. Eminem është një nga rapperat më të pëlqyer në histori, me albume klasike si The Slim Shady LP, The Marshall Mathers LP dhe Encore. Eminem ka shitur mbi 50 milion albume gjatë karrierës së tij. Megjithatë, shumica e pasurisë së tij vjen nga turet. Eminem ka pasur disa ture gjatë karrierës së tij, por asnjë nuk ishte aq i suksesshëm sa turi i tij me Rihanën në vitin 2015. Turi The Monster nxori 36 milion dollar fitime. Për më tepër, ai dhe Rihanna fituan edhe 12.4 milion dollar nga një tur dyditor në stadiumin MetLife. Më shumë se shuma që Jay-Z dhe Beyoncé fituan nga turi i tyre dyditor në të njëjtin stadium. Ky kombinim i ka siguruar Eminem një pasuri prej 230 milion dollar. Master P. Percy Robert Miller, i njohur kryesisht si Master P, është një artist i talentuar nga New Orleans. Miller e filloi karrierën e tij të sipërmarrjes në moshën 16 vjeçare, duke u shitur modelet më të fundit të celularëve e shokëve të klasës. Ati ju desh të merte këtë rrugë pasi askush nuk e punson të në atë moshë të re. Një tjetër aftësi që Miller beson dhe se mund t'i shërbente ishte basketboli. A i ishte mjaftueshëm i mirë sa për të fituar një bursë atletike për në Universitetin Houston. Më vonë a i do të transferoj në i kolegjë ku do të ndiqte studime biznesi. Pas vdekjes së gjyshit të tij, ai përfitoi një çek prej 10.000 dollar, gjë që i lejoi të financonte idenë e tij sipërmarrëse të radhës. Suksesi i tij i parë si rapper erdhi në fund të viteve 90, pas publikimit të albumit të tij të 5 të quajtur Ice Cream Man. Në vitin 1997, Master P publikoi albumin e tij të suksesshëm Get OD,
Shitjet e albumit në javën e parë ishin më të lartat nga gjitha albumet e mëparshme të Master P, duke shitur 761.000 kopje. Kjo çoi në lançimin e një sër albumesh të suksesshme, të gjitha në emrin e kompanisë së tij muzikore. Që atëherë ai ka investuar paratë e tij në një agjenci udhëtimi, pasuri të patundshme, stok, muzikë, telekomunikacion, bijuteri, shtëpi botuese, zinxhir fast food, karburante dhe televizione. Burimet e tij të pafundme financiare i japin Master P një pasuri prej 240 milion dollar. Russell Simmons. Megjithëse Simmons nuk është vetë shumë i njohur, ai prodhoi disa nga artistët më të famshëm përmes kompanisë së tij muzikore Def Jam. Së bashku me producentin legjendar Rick Rubin, Simmons bëri të njohur artistë si LL Cool, The Beastie Boys, Public Enemy, The Slayer. Në vitin 2000, Universal bleu studion e Simmons për 100 milion dollar. Megjithatë, ai qëndroi në kompani në pozicione menaxhuese. Gjatë kohës në këtë kompani, Simmons bëri publikime nga Big Sean, Kanye West, Vince Staples dhe Justin Bieber mes shumë të tjerëve. Ndryshe nga shumica, Simmons e siguroi pothuajse të gjithë pasurinë prej 340 milion dollar nga shitjet e kompanisë së tij muzikore. Sean Combs. Edhe pse Sean Combs ka pasur shumë emra të ndryshëm në skenë, fitimet e tij kanë qenë të qëndrueshme për gjatë karrierës së tij. Si shumica e reperave në këtë video, Sean kishte vështirësi të mëdha gjatë fëmijërisë. Ndërsa jetonte në një lagje të varfër në New York, babai i Sean u qellua për vdekje teksa po përpiqej të shiste drogë. Sean ishte vetëm 2 vjeç kur babai i tij u vra, por kjo nuk e ndaloi atë. Ai ndoqi studimet për biznes përpara se të braktiste për të formuar kompaninë e tij muzikore, Bad Boys Entertainment. Kompania bashkëpunoi me disa nga artistët më të famshëm, por suksesi i parë i madh erdhi pasi firmosën kontratën me famkeqin B.I.G. Albumi i tij Ready to Die shiti më shumë se 2 milion kopje vetëm në vitin e parë. Albumi i debutimit i Sean, No Way Out, u publikua në 1997 në emrin e kompanisë së tij Bad Boy Records. Albumi ishte një sukses me 7 milion kopje të shitura. Një seri albumesh të suksesshme pasuan pas debutimit, por nuk ishte muzika ajo që i dha Sean Combs statusin që ka. Në 1998, Sean filloi një linjë veshjesh. Miliarderi kalifornian Ronald Burke vi investoi 100 milion dollar në këtë kompani në vitin 2003. Kompania ishte një sukses i plot, ashtu si dhe investimet e tij të tjera në prodhimin e vodkas dhe në Aqua Hydrate. Pasuria e Sean Combs arriti shifrën e 885 milion dollar. Jay-Z. Jay-Z është një nga muzikantët më të pasur në botë, me një pasuri prej 1.4 miliard dollar. Megjithatë, ai u rrit në varfëri në Brooklyn, New York City. Droga dhe dhuna e rrethuan Jay-Z gjatë rinisë, të cilën e përshkruan në shumë tekste të këngëve të tij. Po ashtu si shumica e njerëzve të tjerë të suksesshëm, Jay-Z arriti të merrte nën kontroll fatin e tij dhe të krijonte kompaninë e tij muzikore, Rockefeller Records, në 1995. Në 1996, ai lançoi albumin e tij debutues, i cili u prit pozitivisht nga kritikët. Që këtu gjërat shkuan gjithnjë më mirë për Jay-Z, dhe ai vazhdoi duke lançuar një seri albumesh të suksesshme. Edhe pse shumë i suksesshëm në muzikë, ishin sipërmarrjet në botën e biznesit që i siguruan këtë pasuri. Në 1999, ai bashkëpunoi në krijimin e kompanisë së veshjeve Rockaware, që u shit në vitin 2007 për 204 milion dollar. Jay-Z u fut në biznesin e sportit kur bleu një pjesë të skuadrës së basketbollit New Jersey Nets. Në 2015, Jay-Z bleu për 56 milion dollar kompaninë që qëndron pas Tidal, një kompani streaming muzike. Sot Tidal vlen mbi 600 milion dollar. Me investime kaq të shumëllojshme, Jay-Z do të fitojë miliona të tjera edhe në vitet që do të pasojnë. Kanye West. Karriera muzikore dhe sipërmarrjet në biznes e kanë bërë Kanye rapperin më të pasur në botë. West është një nga muzikantët më bestseller të gjitha kohërave me mbi 120 milion regjistrime të shitura në të gjithë botën. Ai ka fituar një total prej 21 çmimesh Grammy, duke e bërë atë gjithashtu një nga artistët më me shumë çmime të fituar në të gjitha kohërat. Ai ka bashkëpunuar me kompanisë Nike, Louis Vuitton, APC,
por bashkëpunimi më i rëndësishëm ishte i kompanisë së tij Yeezy me Adidas në 2013-ën. Në fakt, shumica e pasurisë së tij vjen nga Yeezy. Kompania vlerësohet rreth 1.2 miliardë dhe Kanye West është 100% aksioner.